Shikues të nderum, përshëndetje. Përshëndetje si gjithherë nga oda e televizionit DTV Media. Jemi me musafirët sonte, cilët nuk kanë pritu aspak me ardhën dhe ju dëshirojmë mirëseardhje në odën tonë vllaznit Shala. Milaimi Bahtia, Bahtria. Nebi, jam unë. Nebi, po më falë edhe Milaimi. Edhe Basret Syla. Doj, i Nebi, po. Dhe Milaimi. Nebi, çka po na tregon pak për karrierën e ju, për paraardhësit e ju, apo cilët janë marrë me kongë, me vlla po kënoni bashkë. Po. Hajde tregona. Unë Nebi Shala, i lindun Llapushnik, fshati Llapushnik, prejardhjen e kemi prej Shalës Drenicës, ndoshta e din komuna e Lipjanit. Po. E tash jetojmë, paraardhësit tonë kanë ardhë në Llapushnik, edhe me muzikë, qysh i vogël. Kum pas qef, kum pa muzikën edhe mas shumti edhe baba a marrë pak e ka ra sharki se ka kënu ka pak, po e ki pa atë kohën e vet. Mrapa, tu po dojt. Bili, du me ta marrë pak kohën e kum pas një dajn Halim, temin, që o instrumentalist dhe këngëtar i mirë, Edhe atina, ja merr shestelin tinza. Dajt pikojt. E plakisht në kursit janë. A, në kursit. Edhe Halim ja këput qatilin, ka njerë, ka bo vaki që dhe më ka rre, po, ju mësu. Bora mësim prej soj çiftelie, edhe kum kënu me dajn Nemin, edhe në Halim më kanë morë si vogël nëpër dasma. Kemi shku bashkë, më kanë mësu qysh me kënu. Tani kemi kalu nëpër ansamble, më konë ansambli Zërinis në Komaran, edhe ato kemi kalu dhe vite deri, vitet e 90-ta, kur atëherë na morë edhe, na i morë gjitha institucionet e na heqën në pjesë të programit. E, me dasma kom fillu prej 83-ës, vitin 83. Me kon ke fillu? Me dajt. Veç me dajt? Me dajt edhe jum konë me Qamil Pirrakin e Shaba Thaqin, konë edhe dy lika, me sta se edhe me to kena fillu karrierën, e kemi fillu bashkë. Tani kemi pas edhe shumë shokë tjerë, se ku a konë e atëhershme, që kemi ndru, kemi pas dasma. E vllazën, kur ja fillove me vllazën? Po vllavi a konë ma i vogli, ky Milaimi a konë ma i vogli, e tani të na po neve të mësu, të mësu, tani dikura kur rret, e morë me këto dhe shtë në gjithë. Po tani i vogël, se keni po e sape. Ja, ja. Po tani, ka të ndalë, ka të ndalë. Loshëm që të zëmës. Milaim. Hajde. Hajde, tregon aty përshtypjen e tu me vllazën, përshtypjen tonë me vllazën që ja ke fillu, kjo ja ka fillu me daj. Po. Ti me vllazën. Përshtypja e që inspirimi që e kem nisur ne, a kon që tha vllavi të pejdojve, na anina e kena ko gjithë na pejdojve anina tani kë, tani ty e po dhe këton, ty kënu, vishin shok në të kënëjshin, unë ngëjsha, që tha ky përdojnë, ja kom këput telin e, ja kom morë qëtelin edhe ky, edhe ja kom bo këtina që aty, edhe më ka afru nga të veti, hajde, hajde qëtu, hajde qëtu, ja qështu duhet, ja qështu, ky më ka mësu. Po, a? Po, ky më ka mësu, ky më ka pru dej qëtu, sok, sok, sa mujna. Sa muna, sa, sa, Po, sa muna, sa. Po, veç sa mujna, nuk jem ku me di kush, po sa mujna, edhe ky më ka inspiru, edhe ky më ka mësu. Edhe pe, apet pa dalë të dojt, dojt kanë kënu mirë, dojt kanë temel të kongës, plakiqt kanë kënu gjithë, kanë temel të kongës. Dalloni me emna në një, për dojve? Doja i doja tash i ngjirë, nëse doja dhe Maliq a kon, aja kon rang thë aty edhe i Riza Bllacës mujna me fol. Po ka vdek i ri 30 në moshën 33 vjeçare. E tani është Elmi Plakiqi, or violinist me Behgjetin e me Lulin e me Arsimtari. Po, Elminja është Emini, Halimi, që ta janë të plakiqt. Po, sët, janë yjet e folklorit në rrethin tonë, që në trevën tonë, djem të Halimit. Drenica e kuqe, apo? E poshës, i thymë. Poshës. Po, në të rrethin tonë. Jo dy Drenica. Po, e në të rrethin tonë, yjet e folklorit që tash janë në hëvë, janë djem të Halimit, Qamil Plakiqi, Lavdin Plakiqi, Flamur Plakiqi. Edhe Hafiri po kënon es. Po, edhe Hafiri, po. Po. E tash, mas juve, kush po kënon? Mas neve... Jo, edhe ju po kënoni njerë, të rini, alo, po e kam fjalën, po, pasardhësit e juve që po kënojnë. Kënojnë... Djemta. Djemtë me dy, me dosht me kënu, se nuk... pa, nuk pe dujnë fort, pa të tham drejtën. Nuk pa dujnë, e kanë kop ma shumë të puna, të interesi i ka kop ma shumë. Edhe nuk, nuk pi bin fort në atonë se po me dosht me kënu mund. Një pi djoli i çikës të vllavit, një bijet, është yll. është në moshën 11 vjeçare, 12, po është yll, ka, ka incizime nëpër... Jem të të që që kanë emrat? Erenit Shola, Erald Shola. Mhm, e nipi? Nipi është Adojnë Goshi. Ha? Adojnë. Adojnë. Po. E, a i Llapushnikit e jo? Ja, ja, ai është i Balincës, po jeton Fushës. A i Balincës? Po. Gash, po, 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 po. Kallzona tash pak ju për shikues tonë, konga, folklori, zhanri ju, ka jeni orientu ma shumë Drenicë, po. Llapu, kësi Llapuzh, apo Dhe me thonë, me thonë drejtën, na i kemi dashtë BTSF, me, me zhanrin e tina, me tyne jemi rritë, dhe kështu që na ka përshtat pak ma shumë, edhe po në kohën, unë pa foli personalisht për veti, kur jemi konë, unë me Qamil Perrokën, Shaba thoshi, Qamili ka pos një bagazh të vetën, shumë karakteristik a konë djali. Mm -hmm. A konë një këngëtar i mirë, edhe ka pos i Perrak i Sankovcit, po ka punu shumë në atë kohë. Edhe na e kemi ndjekur në Shaboni. O gjallë ju? Po po është në Belgjikë tash jeton ai. Nuk është këtu pe ai pa shku në 97. Mhm. Mm pa dal, pa shku në Belgjikë, edhe Shaboni është në Francë edhe i përshëndes nëse shohin prej këtu si shok se. Ja, është një përshëndetje. Jemi po, jemi shumë, kemi për një 10 vite s'jemi do asnjë moment kur gjithë bashkë. Mm -hmm. Edhe kemi kalu shumë dhe kemi pas dasma Dhe kena pas shumë të hapë të rinë, kena pas. Na kanë dosh njerëzit në atë kohë shumë. Po tani, ata shkun, me thonë drejtën edhe unë tani nuk është mirë për t'i lavzonë, po tani në ndërhyrje edhe nuk është mirë edhe thuja që... Sa vllazën jeni krejt ju? Dhe jemi pes. Pes. Tjertë? Ju, ja. s'kanë do shumë. Ku i keni ata tre? Janë kënina këtu, janë në Kosovë, janë, i kanë punë të veta, punën, po sa i përket muzikës nuk, Ani të bëni një përshëndetje vllazër. Po, po, përshëndetje. Qysh? Jo, veç ta, po dhe... Qyre, ju kanë përkrah se, mos me ju pas përkrah dhe ju s'kishim mujtë me knu, që ashtë... Gjithë shikues të juvit përshëndetje. Thonë, hajde grani punës, lene kongën. Fiks. Po, po, po. Ja, po. Qyre, fillimi gjithmonë është me dhonë shtytje dikush, me dhonë hapsinë, mos me... Se u duhet me pas kohë, me, me punu, me bo diçka. Tash, ju me njëherë, s'ja këni nisë me fitu me kongë. Jo. Po keni hup kohë një herë. Unë që tha kënë për ansamble shkë. E, po qështu, e vllazët me pas det ja kishin ngrej veshin, po, po. që thonë, e s'de puna këtu. Po ky ako ma i madh, më më ka pështu gjithë se më shku nga. Po, aty ma i madh, ja? Po, ma i madh është. Po. E, vëlloj pak, ani po duhet m'jau ditë për njerë, dhe. E, unë ma i vogli, ky më ka halit, mu në thë. E, te tekstet, ku jeni? A keni tekstet juvet? A jav ka shkru najkush, a keni bo naj kongë të juven? Po, kemi tekste që kemi bo të dëshmorve Ato kemi tekst pej Ismet Sopit, kemi edhe pej Naim Goshit, kemi tekstet që ka bo Riza Gajçevci edhe së kemi tekstet që kemi pos. Ata na i kanë bo tekstet dhe na tani i kena interpretu. Ani të kush jau ka bo tekstet? Pak ma i qartë jesh. Po? Po dhe ma... Na ka bo, kem pej Ismet Sopit, Ismet Sopit. Po, tjetër? Kem Naim Goshin, e kem një, një, një po. profesor atje është një Naim Goshi, po. edhe Riza Gajçevci. Mm, do mund tekste për dëshmor? Po, për dëshmor, po. E cilat kongë do të na i kënoni sonte për shikusit tonë? Hajde, Milenti. Kem një kongë për Hasan Prishtinën, po. e ka shkru Riza Gajçevci. Po. Kem një kongë tjetër është për kohën e, e refugjatëve kur kanë ikë pej pej dhunës e për kështu që atë kongë, aja kongë është kujtoj unë, është e Rifat Berishës. Kur i kanë përndjekje? Po, është pak e, e prekin aty. është një kongë për dëshmorin Agron Krasniqi. Mm -hmm. Ne i përshëndesmi tekstshkrusit. Faleminderit. Edhe gjithë ata dëshmorë që kanë dhonë jetën, lutemi për ta ditë e natë. Gjithë. Sepse po knojmë, po ecim, po flasim shlirshëm, Zoti i shpërbleftë në atë botë. Amin. Edhe familjet e tyne i përshëndesmi gjithëherë. Një anekdotë e këtyne herit. Tha, e këshillojke nona vajzën, dhe ti ke bja, e, duhesh me mësu mu çu herët, se ki me dalë në derë të hujë, s'un flen sa dush, sikur te baba te nona. Një ditë e një ditë aj nonë, he, po me morë qatë derë me veti, unë e the me pas derën teme, e sa du me flejtë. E jo me bi, tha vallaj maje derën tonë, kur shkajsh atje, se me dyrt, me dyrt bab, derën e babit është me lonë shpi. Ashtu është. Ja. Edhe na ta lona muhabetin, edhe t'ja nismi kongës me atë derën e ju që e keni marrën. Sa të mujnë? Që ato të në qysh mujna me mshil, këna me mshil. Po sa të mujna, na, qyre, bota nuk ka fillue, Për shembull, me një por këngëtar ose me një diçka edhe me mu bitis me ta. Po ka të lloj-llojshëm, që kjo ngjyrë të pëlqen ty, a ngjyrë tjetra nuk i pëlqen atina, qështu janë edhe këngëtarë, zonat e këngëtarëve, kush sa mundet me dhonë një kontribut për folklorin edhe për kombin. Po, po. Prapë ja vlom radhën, shikues të nderum, këngëtarëve edhe kongës tyne. Faleminderit shumë edhe një herë. Mirë qofshi. Ej, moj Kosovë, o ve lumja nane, lumë për trima që i ke lone, ke lone trima ve patriota, brez mas brez joj njofti bota, kanë lone jetën e kanë derdhë gjakun, o vari miku të i kanë lone hakun, kanë luftu e me pushke zjarre, për flamur o drejta kombëtare, drejta kombëtare. Ej, na thot zemra, o për me u kënë duve, ti vetu që kanë luftuve, o i kënë dojnë një patriotin, mirë besnik o i këti komi, me prejardhjen Drenicën e trime, o në Polas në qerë kreshnike, nga i familje me derë bujare, për mik pritje dhe besë shqiptare, patrioto trima trima, deputetit Hasan Prishtina, Hasan Prishtina. Ej, Siri, o pavol frymëzue, kombin veto me i nimue, para Shqipes o betue, para Shqipes për para kombit, o flamurit Gjergj Kastriotin, me shokë lutes Bajram Curri, oj sa të rini oja i farë burri, fuqit modhe lavatonit, shkoj për grute Ismail Qema, dit Ismail Qema i dit. Ej, veprati, oj jo kurësonale, o me pushko pen dhe vjale, unë dhe shtypjes gjithmonë luftaj, pa drejtësin jo se duraj, kur ju rob loku Bajram Curri, se Selanik shkoja i farë burri, por traton janë për betuar, jetën trimit me ja shkurtuar, Selanik dora mizore, jetën trimit o ja shkurtoj, shumë mallkuar aj tradhtar, la Kosove në paket jarë, lavdit qoft, o lavdit qoft, o Hasan Prishtina. Ej, ve prestane, aj so dojkno norini. Gjithë mirësisht na erdh koha, për në po, për të toka, a durohet, shka në vorre, a durohet, zhjallë në vorre. A durohet, shka në vorre, a durohet, zhjallë në vorre. Mere, mere, shtypja kokën o edhe thua, e gëzosh duken. Mere, mere, shtypja kokën o edhe thua, e gëzosh duken. Ej, dikush i ke banë Vorfnia, dikush i ke banë Serbia, pasha zotin aldurimi, për gjithmonë s'dohet shterimi. Pasha zotin aldurimi, për gjithmonë s'dohet shterimi. Mere, mere, shtypja kokën o edhe i thua, e gëzosh tokën. Mere, mere, shtypja kokën o edhe i thua, e gëzosh tokën. E kushon buno, kilshan trujet, jo s'janë shonësti, kanë vetërojet, për liri kush mos të mashtrohet, ajo s'falet, por e fitohet. Për liri kush mos të mashtrohet, ajo s'falet, por e fitohet. Mere, mere, shtypja kokën o edhe i thua, e gëzosh tokën. Mere, mere, shtypja kokën o edhe i thua, e gëzosh tokën. O, o për milare, o prima Kosovës, o po pikon e loti i kësaj nane. Shanet e në në ljokja, agronim tim, o që Kosovës ja falirinin. Adi Alitina, tri vjet pa i mush, baba Roki arme dhe dume dhe push. Arinir tone, hala pa bitis, te thiri Kosova, këro shkoj liri. Oj amanet, nonës me mja shue, o të fala luke, se shqipti kam shue. O shumë ja nonës, shenje nuk që kë, o për këtë dhe, në tim kisheli. O 12 dit, Festa 12 net, o në rastin zogut, kush ka bë kërset. O luftë e madhe, o me serb barbar, o plumat e rona, gronin e kanë marrë. O unë po vdes, o ju shokët e mi, o në paqe të merë, ju gëzofshi liri. O tanë Kosova, me motra vllazni, o unë po bohem dëshmor për liri. Oj amanet, ati babës tim, le ta ketë babluku prej meje kujtim. O varën e durës, shokve jau kalon, mos me kojo babë, mos me kojo i një. O shumë të fala, grykës me mi shume, o ma hollës tem krasniqe, so po kam rrume. Ati e u rrita, o dhe jam burrnue, o thuni agroni, shumë ju kanë nderue. O djali fort, o me zemër të madhe, ja fali Kosovës jetën kësaj radhe. O me respekt, ty do të kujtoj, o sa t'jen jetë.